Kodi i procedurës administrative në nënin 108 shkruan, akti administrativ është absolutisht i pavlefshëm në kushtet dhe renditjes sa, ku është nxjerr nëpërmjet konfliktit të interesit. Keni ju konflikt interesi ku përfitues direkt nga ky vendim i juaj është bashkëshorte juaj Monika Kremadhi? Mos u bëni qesharak, i lutem shumë. Në Republikën e Shqipërisë ka vetëm një institucion i cili shpall zgjedhjet. Dhe ky institucion është presidenti i Republikës. Mos u lodhni kot duke shpikur institucione të tjera. Vendimet e tij i gjykon vetëm gjykata kushtetuese. Sigurisht, unë nuk ndaloj asnjë që t'i çoj çështjet në gjykata administrative, në kolegjet zgjedhor, po duan edhe në gjykatën e rrethit skraparit, kjo është çështja e tyre. Po zgjedhje në Republikën e Shqipërisë nuk ka dhe nuk do të ketë pa dekretin e presidentit.